Ditën e sot me në fshatin Kamjan të Bukovinës është bërë inaugurimi i hapjes së 8 ujvarave të reja në malin e këtij fshati. Përpas kryetarit të komunës së Bukovinës Besnik Kemshiu dhe ministrit të ambientit Naser Nuredini, prezent në këtë aktivitet ishte edhe presidenti i vendit Stevo Pendarovski. Besnik Kemshiu falenderoi për punën iniciatore të këtij projekti, gjithësisht bashkësinë lokale të Kamjanit, si dhe rikujtoi që edhe komuna e Bukovinës është të munduar të shtyjë përpara këtë projekt. Unë i përgëzoj të gjithë ata që kanë dhënë kontribut. Kjo është shumë të vogël për këtë projekt dhe besoj që puna e përbashkët e bashkisë lokale Kamjan do të shërbejë si shembull dhe si një shtytje për bashkësitë tjera lokale në komunën tonë, që vetëm me vullnet të mirë bëhen edhe punë të mira. Por ne si komunë nuk kemi qëndruar indiferent ndaj këtyre iniciativave qytetare, jemi munduar që edhe ne të përkrahim financiarisht. Mbështesim makineritë e rënda me qëllim realizimin e disa aktiviteteve si kërkesa të bashkive lokale. Ministri i Ambientit Qetësor Naser Nuredini u shpreh që hapja e 8 ujvarave tregon edhe gatishmërinë e shtetit për të përkrahur zhvillimin e mbrojtjes së natyrës. Kjo është tregon një mënyrë se si ne si shtet kujdesen për zhvillimin e mbrojtjes së natyrës, siç më shpallë në pjesën e Rosogovës, Malesheve, të zonë të mbrojtur, por kryesisht siç më shpallë edhe parkin edhe malin Sharë si park kombëtar për shtetin tonë. Kjo është të tregon se dhe qytetarët tonë janë gati dhe dëshirojnë të bëjnë një zhvillim qëndrueshme, të përdorim natyrën në mënyrë të duhur, edhe të krijojmë aktivitete dhe zhvillim turistike e ekonomike në këtë rajon. Nga komuna nënvizuan që arsyeja hapjes së këtyre ujvarave është edhe vizitat e shumta që vijnë në këto vende edhe nga turistët nga rajoni.